אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה אסלאמו עליכם ורחמת אללה וברכתו Mirë se po takohemi të ndëruar shikues për të vazhduar me shkronjën e radhës. Ashtu, si që kemi parë edhe në misionet e tjera, se në gjuhën arabe paska ka dy shkronja të përafërta, por se dallojnë me cilësi në të shqiptuar, dhe më thonë. Kanë cilësi të veçanta. Herën e kalume kemi parë se paska në gjuhën arabe dy shkronja të. Ashtu qysh paska dy shkronja k, ashtu qysh paska edhe tri shkronja h, por po dallekan në të shqiptuar. Sot do të shofim një shkronjë që në gjuhën shqipe është e përafërt me shkronjën dh. Shkronjën dh e kemi mësu të lehtë të gjuhës arabe, ndërsa sot do të mësojmë shkronjën dh të gjuhës arabe cila është e rëndë. Dëgjoni, shkronja dh. Kur ka formën e saj të vetme. Në të shkruar është identike me shkronjën të. Me shkronjën të të rëndë. Çfarë kemi thënë? Shkronja të ka këtë formë. Dhe kemi thënë është shkronjë e rëndë, po? Edhe shkronja v është shkronjë e rëndë. Dhe në të shqiptuar, shqiptuat kësisoj, v. Vë, jo dhe, dhe, por vë. Shofim, është identike me shkronjën të, po, por ka një pikë, sipër, e cila e bën të dallohet prej saj. Shkronja vë, e fillimit, është identike me shkronjën të, të fillimit, por ka një pikë sipër. Edhe ajo e mesit është e ngjashme me shkronjën t të mesit, por ka një pikë sipër. Gjithashtu, edhe shkronja v e fundit është e ngjashme me shkronjën t të fundit, por nga ajo e bën të dallohet një pikë sipër. Kemi të qartë deri këtu? Shkronja v, thamë, është shkronjë e rëndë. Shofim se si na vije ajo e vokalizuar me fetha, me kesra dhe me dhomme. Kur ajo vije vokalizuar me fetha, në të gjitha format e saj, atë du të lexojmë va. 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 Provani? Va. Va. Jo, ë, va. Pa, ë. Va. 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 Ashtu. Va. Vazhdim shofim shkronjën v, si na vije e vokalizuar me kesra. Qa kemi përmen, pa marë parasysh, se në cilën pozita e ndodhët, qoft vetme, qoft e fillimit, qoft e mesit, por qoft e fundit, kur vije me kesra, atë do të lexojmë shkurt vë. Ndërsa, në vazhdim do shofim shkronim vë, kur na vije me dhamme. Atë duhet të lexojmë vë. Shofim, dha, dhe, dhu, dha, dhe, dhu, jo dho, dha, a, dha, dhe, dhu. Kemi të qartë deri këtu? Po. Do ta lexojmë gjatë? Apo do ta lexojmë? Shkurt. Shkurt. Vazhdim shofim, shkronin dhe, si na vjen me tenvinin n.
A mundet me qenë forma e saj e vetme? Mundet me qenë. A mundet me qenë forma e saj e fillimit me të nvinin en? Po. Por prapa saj duhet të vije edhe një elef tjetër, po. A mundet me në ardhë forma e saj e mesit me të nvinin en? Po, mundet. Po, pa tjetër, por në vjen edhe elifi pasaj. Dhe a mundet me në ardhë forma e saj e fundit? Logika se përja shtan, por regula e thët këto dyja me qenë zakonqëm. Si du t'a ledzojmë këtë? Du t'a ledzojmë dhan. Shkurt, dhan. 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 Du t'a ledzojmë shkurt dhan. Këto nuk janë dy elifa, mos harroni. Ashtu si kemi përmend. Të shkronja të, kjo pjesë e por, kjo vizë e por, është pjesë përbërse e shkronjes V. Nuk janë dy elifa. Shofim tutje shkronjën V me tenvinin N. Mundet me qene vetme? Mundet me qene vetme. A mundet ajo të navije e filimit me tenvinin N? Jo, nuk mundet me ardhë për arsye se tenvinin nuk vjen në filim të fjales. Asë në mes të fjales. Gjithashtu, aja nuk mundet me ardhë në mes të fjales për arsye se tenvini in vjen në fund gjithmon. A mundet me ardhë në formën e saj të fundit tenvini in? Gjithmon. Po mundet me ardhë në formën e saj të tenvini in. Vazhdojmë tutje. Shkronja dhë me tenvinin un. A mundet me ardhë e vetme? Po. A mundet me ardhë e filimit me tenvinin un? Nuk mundet me ardhë me tenvinin un, as e filimit, as e mesit, për shkak se tenvini vije në fund të fjales, por a mund të vije edhe i vetëm. Kjo lexohej dhan, kjo lexohej dhin, kjo lexohej dhun. Edhe kjo, detyrimi, duhet të lexohen shkurt. Va, vuj, vu, shkurt. Van, vin, vun, du të ledzot, shkurt. Shkërënja vë, kur ka dhamme, dhe pasaj na vije vavi, pa kur farshenje e cila e bën të ledzot, atëher përfitojmë vokalin e gjatë u në shkërënjë në vë. Dhe këtë du të ledzojmë vu, Vu, provoni, vu, ha, vu, ja dhu, se dhe ishte një shkronjë fillim, ndërsa kjo është vu, e rëndë, buku shumë. Shkronja dhe, kur ka vokalin kesra, kur ka i poshtë, dhe pasaj na vije shkronja jë, pa kur farë shenje, e cila bën që të ledzot ajo, atëherë, përfitojmë vokalin e gjatë i në shkronjën në dhë. Dhe këtë duhet të lexojmë dhë, dhë, dhë. E kuptoni? Kjo ishte dhë, e më fali, dhë, kjo, dhë. Dhe tash e shofim shkronja dhë, kur ka fetha. Dhe pasaj, na vije elifi pa kur farshenje, atëher i bashkojmë dhe na formohet vokali gjatë A në shkronjën V, të cilën du të lexojmë V, du të lexojmë V, du të lexojmë V, këtu ishte shkurt V, shkurt V, A, V, gjatë, du të lexojmë V, shumë bukur. Dhan, dha, dha, dhan, dho. Ta shprej a, po shëndrot në o. E kemi qonë? Po. Këto e në vokalet e gjata, cilat duhet t'i zgjasim sa dy takte. Dy takte, buko shumë. Shkronja dhe, kur ka sukun. Pika që është pjesë për bërë se shkronja dhe, dhe pika tjetër që është sukun. Lëtë zotë, elvë, elvë,
edh ose edh ose odh ose të ngjashme me të. Kur shkruani edh vë, ka të shtit, nuk mund të më në ardhë as të shtiti e as sukuni e as të nvini në fillim të fjales. Atëherë detyrimisht duhet këtë diçka për para dhe e realizojmë potisht e kështu. E realizojmë kësisoj e ledzimin. Edha. Ha? Edha. Vesh dë gjëni. Edha. Edha. Shqeni një formë gabim të ledzuarit të shkronis dha kur ka të shtid. Edha. Dha. Kuptut gabim. Pse gabim? Për shkak se gjatë realizimit të shtidit nuk u zënë të ketë ndërprerje. Dhe me atë rast u bë ndërprerje. Në gjani gabimin tjetër që mundot me qenë, edha, e në gjani formën e sakt të ledzuarit të shtidit. Në këtë rast. Edha. Edha. Kemi të kjartë? Edhe vazhdojmë tutje, nëse dëshirojmë të lidhim shkronjën në dhë, në fjalë e përdorim atë nësështë në fillim dhe e përdorim formën e saj të fillimit. Nëse dëshirojmë me vazhdu fjalën në mes, përdorim formën e saj të mesit dhe nëse dëshirojmë të apërfundojmë fjalën me shkronjën dhë, atëherë përdorim formën e saj të fundit. Dhë, vëj, vë. Va, dhe, vë. Keni të qartë? Ka në sen që nuk e keni kuptu? Jo. Ose diçka që ka keni nevoj me përsërit? Jo. Në regull, nëse gjdo sen është të qartë, atëherë, vazhdojmë edhe lecojmë. Urna marë të lutëm? Dha, zi, dhu. Bukur? Zi, dha, dhu. Ashtu? Dhu, va, zi. Bukur? Edh. Bukur? Edh. Masha Allah. Bukur shumë. Minire? Ub. Bukur? Edhu, vi, edhu, van. Masha Allah. Bukur shumë. Enes? Ven. Ven. Lëf, rën. Bukur? Vë, he, rë. Bukur shumë. Vë, le, me. Masha Allah. Nida? Bër, fën. Bukur. A, dhi, mën. Masha Allah. Me, bë, rë. Dhëll, mën. Vë, li, len. Masha Allah. Masha Allah. Bukur shumë. Gëzim? Me, dhi, rën. Bukur. Me, dhi, fën. Mu, dhi, len. E, valle. Dhe, rrit. Masha Allah, masha Allah, shumë bukur. Albona? He, fi, dha. Dha, ra, ke. He, fi, dhën. Je, dhu, nën. Je, dhu, në. Je, dhu, në. Dhi, le, li. Bukur shumë, Albona. Mund vazhda shenis? Hajde të lutëm. Ka, li, dhën. Vër, fën. Vë, fe, ra. Vë, fi, rë. E, dhë, e dhënë. Masha Allah, masha Allah. Shumë bukur. Nida? Dhe, hë, rë. Vë, vë, hër. Dhe, rë, jën. Je, dhënë. A, dhe, bënë. Masha Allah, shumë bukur. Gjdo sa ndështë e qartë në lidhje me shkronjën në dhë? Po. Shumë bukur, shumë bukur. Të ndërruar shikues, kjo ishte shkronja dhë. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.